Këto fotografi simbolizojnë respektin dhe mirënjohjen për jetën dhe punën e Nën Terezës. Në kujtim të ndarjes nga jeta dhe shenjtërimit, u hap edhe një ekspozitë me rreth 65 botime dhe 30 pulla postare. Interesi ishte i lartë, edhe pse sot ishte dita e parë. Studiuesi Albert Gjoka shpjegon se ekspozita do të qëndrojë e hapur deri më datë 12 shtator, duke ofruar një mundësi për të gjithë ata që dëshirojnë të thellohen në njohjen e trashëgimisë së Nën Terezës. Ky si aktivitet është i organizuar me idenë dhe synimin që brenda një librerie ne jo vetëm thjesht ofrojmë libra për lexuesit, por edhe të promovojmë aktivitetet e komuniteteve të lexuesve, të autorëve njëherësh edhe njerëzve të pasionuar pas librave dhe pullave postare. Çdo kush ka dëshirën që të shohë se cilë libra janë shkruar për shën Nën Terezën, njëherësh edhe pullat që janë emetuar, kanë mundësinë që të vinë tek kjo ekspozitë, e cila do të qëndrojë e hapur nga dita e sotme deri me datën 12 shtator. Kështu që të gjithë librat që ndodhin të ekspozuar në stendat këtu, përcjellin gjithë atë trashëgimi fantastike që ka lënë shitoria e madhe shqiptare për ne. 8 vite më parë, Nën Tereza, fituese e çmimit Nobel për paqe, u shpall shenjtore, ndërsa data 5 shtator 1997 shënon ndarjen nga jeta të misionares dhe humanistes në të gjithë botën.